Sejde e shukrit ose sejde e falëndërimit është një sejde që ndodh sa herë që njeriu të ndodh në një e mirë prej Zotit ose sa herë që Allah e ruan njeriu nga ndonjë e keqe. Sejde e shukrit nuk e ka si më thonë nuk zbatohet mbi të rregulla e sejdës së namazit, që do thotë nuk është kusht që njeriu të drejtohet nga kibla dhe nuk është kusht që njeriu të jetë me abdes dhe ka tolerancë për sa i përket çështjes së mbulesës. Dhe ka tolerancë për sa i përket çështjes së mbulesës. Pejgamberi sa se kur i ndodhte ndonjë e mirë bën dhe sejdë falënderimi. Kur i ndodhte ndonjë hajër, ndonjë mirësi, bën të sejdë falënderimi. Sa është numri sejdëve të falënderimit? 1. Si bëhet? Allahu Akbar, bjet me kokën sejdë dhe çohet njeriu. Pra thot Allahu Akbar, bjet sejdë dhe çohet. Nëse thot për herë dytë Allahu Akbar s'ka problem, po një herë Allahu Akbar, bjet sejdë dhe çohet. Kaq. Kjo është sejdja e falënderimit. A mund bjerë njëri unë sesh dhe falëndërimit, është njëri nga pytësit, kur sesh ndodhë përshë me futbolistat, kur fitojnë neshin, nëse kur bëjnë gol, për deri sa është një mirësi, për punën e tyre, për profesionin e tyne, për deri sa është një mirë, atëherë bjet në sesh dhe, nuk asë një lojt problemi. Si shdoj mirë tjetër, more vesht që ka dalë, je pranu në një punë, bo sesh dhe shukri. More vesht se u shqitë, një mallë se ti ke kohë që të ndonë të ashesësh, bënë sejtë dhe shukri, s'ka se problem. Morë vërë se notat në provime kanë qenë shumë të larta, të knajshme, si që ti ke dëshiruar, bënë sejtë dhe shukri. Edhe i futbolisti, kur bënë gol, jeta e ti, është e lidhur pikërisht me këtë lloj profesioni, dhe i bënë sejtë dhe Allahu Xhelalu, dhe e falënderon. Janë me mira, apo me qindra mira njërës, apo me miliona njërës në botë, që shojnë sejdë në një personi. Dhe dikush interesohet, dikush lexon, dikush habitet, dikush mahnitet, se si ky njeri në momentin më të lumtur të jetës vet, kujton krijuesin dhe i bjerë në sejdë Allahun Xhelal Xhelalu. Çfarë kanë thënë dietarët për këtë çështje? Themi përderisa ka argument nga hadithet e pejgamberit alayhisalatu wassalam, kjo çështje konsiderohet çdo kundërshtim që mund t'i bëjë ndonjë dietar hadithit quhet ijtihad i tij. Çdo të fjala ijtihad, opinion, mendim i tij. Se dikush për shembull sillte një fetva që thoshte është bidat. Kur thuash bidat për diçka, do thot një adhurim i sajuar. Sejdja e shukrit nuk është adhurim i sajuar. Sejdja e shukrit është adhurim i bërë tradit nga pejgamberi alayhisalatu wassalam në rastin e mirësive. Po pse thoshte njëri, kanë luajtur futboll ato në kohën e pejgamberit, kur kanë bërë gol sahabët, kanë dhënë sejdë? Atëherë ne themi në momentin që debati zbriti deri në këtë derëxhe, atëherë nuk ja vlen më me vazhdu këtë mohabet. Dhe njëri një ditë thoshte se, ka thonë filan shejh, thoshte, falenderohet Allahut kur i ndodh ndonjë mirësi prej Allahut. Po mirë, kjo që ky boni gol është mirësi e kujt? E shejtanit. Kush i dha këtë mundësinë dhe kush e krijoi këtë mundësi? Apo ka ndonjë zot tjetër që i jep mira?